Le të fillojmë duke ju kujtuar se çfarë ndodhi në programin e fundit. Ne dëgjuam Kenjin që arriti tek zyra me një kuti të re që ishte më e madhe se kutia e parë që ata morën disa programe më parë. Në këtë ekstrakt, Mazi, Kenji dhe oficeri Petersen po mundohen ta fusin atë në zyrë, ndërsa Vini i shikon. Don't just stand there, help! Oh no, I'm sorry, not with my bad back. Oh, steady! Steady! Hurry, please! Can you put it down? Just a moment! Nice and easy now. Gently, gently. Towards you a bit, officer. Good, good. And 1, 2, 3, down. Phew. Well, thank you for your help, gentlemen. Ow! My hand! My poor hand! Oh, put some cold water on it, Maz, you'll be fine. Mirëmëngjes të gjithëve. Oh, ç'kemi? Kujdes me atë. Kujdes, nuk duam ta dëmtojmë atë. Pse? Çfarë ka brenda? Nuk ka rëndësi se çfarë ka brenda, ti shiko se çfarë po bën. Kujdes shkallën, pak majtas! Oh, dora ime. Dora ime, po më dhëm shumë. Vini, mos rri aty na ndihmo. Oh, jo, më vjen keq. Jo me kurrizin tim të sëmur. Ngadal. Nxitoni, ju lutem. A mund ta ulim poshtë? Vetëm një moment. Me ngadal tani, ngadal. Pak nga ana juaj, oficer. Oh, mirë. Dhe 1, 2, 3, poshtë. Down. Mirë. Faleminderit për ndihmën tuaj, zotrinj. Oh, dora ime shkret. Oh, vendosi ujë të ftohtë, Maz. Do të jesh në rregull. Pra, ata e fusin kutinë e re brenda në zyrë, por Mazi ankohet për dorën e tij sepse, siç e mbani mend, atë e kafshoi një qen disa programe më parë. Dhe në skenën tjetër, ne bashkohemi me Kenjin dhe Mazin në taksinë e Kenjit. Mazi duket shumë i padurueshëm, sepse ai thot: Oh, Kenji, come on. Can't you go any faster? Oh, Kenji, nuk ecën dot më shpejt? Don't you know a shortcut or something? Nuk di ndonjë rrugë të shkurtër ose diçka? Dhe pyetja ime e parë për ju sot është: ku po shkojnë Mazi dhe Kenji? Ne gjithashtu dëgjojmë që ata të dy fillojnë një grindje. Kenji thot: Do you know something? The problem with you is... E di diçka? Problemi me ty është. Dhe si e mbaron ai fjalin? Mazi i përgjigjet atij duke thënë: I'll tell you what the problem with me is. Ta tregoj unë se cili është problemi im. The problem with me is... Problemi im është. Dhe si e plotson Mazi atë fjali? Dëgjoni skenën. Oh, come on, Kenji, or can't you go any faster? Hey, how can I go any faster? We're stuck in a traffic jam. Don't you know any shortcuts or something? This is an emergency. I said you should have got me an ambulance. Honestly, Maz, this is not an emergency. It's a minor injury. That's not what Officer Peterson thought. He took one look at my hand and said I should go straight to the hospital. No, Maz, that's not what he said. He said, if you were worried about it, perhaps you should see a doctor. It's not quite the same thing. He only said that because he didn't want everyone to panic. Oh, Maz, don't be ridiculous. No one was going to panic. It's just a scratch. Let's wait and see what the doctor says. Hey, do you know something? The problem with you, Maz, is you make too much fuss about everything. If you ever had a really serious problem, no one would believe you. No, I'll tell you what the problem with me is. The problem with me is that no one ever listens to a word I say. Anyway, here we are. Freeport City Hospital. At last. Excuse me. Which way is accident and emergency? First on the left. Thank you. Good. We'll have this all sorted out in no time. Oh, Kenji, jepi, nuk ecën dot më shpejt? Si mund të eci më shpejt? Kemi ngesur në trafik. Nuk ndi ndonjë rrugë të shkurtër ose diçka? Kjo është një urgjencë, të thash që duhet të merre një ambulancë. Sinqerisht, Maz, kjo nuk është një urgjencë, është një dëmtim i vogël.
Oficeri Peterson nuk mendon ashtu. Ai vetëm i hodhi një sy dorës time dhe tha që duhet të shkoja direkt në spital. Jo, mas, nuk tha ashtu. Ai tha se nëse je shqetësuar për të, ndoshta duhet të shkosh tek doktori. Nuk është e njëjta gjë. Ai tha ashtu sepse nuk donte që të zinte paniku të gjithë. Mas, mos u bëj qesharak, asnjëri nuk do e kapte paniku. Është thjesht një gërvishtje. Le të presim dhe të shohim se çfarë do të thotë doktori. E di diçka, mas? Problemi me ty është mas se ti egzageron çdo gjë. Nëse ndonjëherë do kesh një problem të madh, asnjëri nuk do ta besojë. Jo, ta them unë se cili është problemi im. Problemi im është se asnjëri nuk i dëgjon fjalët që them unë. Sidoqoftë, ja ku jemi. Spitali i qytetit Freeport. Më në fund. Më falni, cila është rruga për tek aksidentet dhe urgjenca? E para majtas. Faleminderit. Mirë. Do ta zgjidhim këtë punë shumë shpejt. Pra ku po shkojnë Kenjay dhe Mazi? To the hospital. Në spital. Mazi thot që oficeri Peterson i tha atij që duhet të shkonte për shkak të kafshimit të qenit. He took one look at my hand and said I should go straight to the hospital. Ai i hodhi një sy dorës time dhe tha që duhet të shkoja direkt në spital. Mazi do të besoj që ka një dëmtim të rëndë, por Kenjay këmbgul që nuk është aq e rëndë. Ai i thot Mazit: The problem with you is you make too much fuss about everything. Problemi me ty është se ti egzageron çdo gjë. Ai vazhdon: If you ever had a really serious problem, no one would believe you. Nëse do të kesh ndonjëherë një problem serioz, asnjëri nuk do ta besojë. Dhe si i përgjigjet Mazi? Ai i thot: The problem with me is that no one ever listens to a word I say. Problemi im është se asnjëri nuk dëgjon fjalët që them unë. Dhe ne do ta zbulojmë se çfarë ju ndodh atyre në spital në episodin e ardhshëm. Në skenën tjetër, ne mësojmë më tepër rreth arratisjes nga burgu i qytetit Freeport, për të cilën dëgjuam në programin e fundit. Ne kthehemi tek zyra e Oblaer më vonë, kur oficeri Peterson po flet me Pavin. Ai thot asaj: Now, miss, I want you to take a good look at this picture. This is the man we're looking for. Tani, zënjushe, dua që ti ta shikosh mirë këtë foto. Ky është burri që po kërkojmë. Ai po flet për kriminalin që është arratisur. Pavi lexon: He is extremely dangerous and should not be approached by members of the public under any circumstances. Ai është shumë i rrezikshëm dhe nuk duhet t'i afrohen njerëzit në asnjë rrethan. Ajo thot: I wouldn't want to meet him on a dark night. Nuk do doja ta takoja në një natë të errët. Oficeri i thot që nuk pret që ajo ta takojë, por çfarë i thot asaj që të bëjë nëse ajo ka ndonjë dyshim rreth ndonjërit? Pavi gjithashtu fillon t'i tregojë oficerit rreth një qeni jashtë zyrës. Nga ka ardhur ky qen? Edhe një pyetje tjetër: çfarë do të bëj Pavi këtë mbrëmje? Le ta zbulojmë. Le të ndjekim skenën. Now, miss, I want you to take a good look at this picture. This is the man we are looking for. Wanted, Oswald Skinner. Yes, also known as Ozzy. 35 years old, 1.8 meters tall, and heavily built with long, blonde hair and blue eyes. And, as you can see here, he has a distinctive scar on his left cheek. Ah, yes. He is extremely dangerous and should not be approached by members of the public under any circumstances. Well, officer, he looks like a really nasty piece of work. I wouldn't want to meet him on a dark night. Well, I don't expect you will, miss. But if you have any suspicions about anyone who comes into this office, contact me immediately. You got my number? Written down right here. Anyway, we've got our own guard dog now, so that escaped convict will think twice before he comes here. Yes, I saw a dog outside. Is he new? I didn't notice him when I was here earlier. Oh, it's a long story. We flew him to London yesterday, but when we got there, it turned out we didn't have the right documents, so we had to bring him all the way back again. I was left with him, of course, and I didn't know what to do, so I tied him up outside. It's not the same dog that bit your colleague, is it?
Actually, yes. I can't wait to see the look on Muzz's face when he gets back and sees him outside. By the way, shouldn't he be back from the hospital by now? Well, yes, I suppose he should. He went several hours ago. Oh, they're probably busy this evening. I expect he'll be back any minute. Anyway, officer, there's no need for you to stay any longer. I've got a bit of work to do here, but I'll be fine by myself. Well, if you're sure you'll be okay, miss. Oh, don't worry about me, officer. I've got Vicious to look after me. Vicious? The guard dog. It's his name. Oh, I see. Most appropriate, I'm sure. But even so, don't take any chances. Make sure you lock all the doors and all the windows. Remember, there's an extremely dangerous criminal at large in Freeport at the moment. Don't worry, officer. I will. Good night then, miss. Good night, officer. Tani zonjushe, duhet që ti ta shikosh mirë këtë foto. Ky është burri që po kërkojmë. Kërkohet Oswald Skinner. Po, i njohur gjithashtu si Ozi. 35 vjeç, 1,80 m i gjatë dhe me trup të fortë, me flokë të gjatë bjond dhe sy blu. Dhe siç mund ta shohësh këtu, ai ka një shenjë dalluese në faqen e majt. Oh, po, ai është shumë i rrezikshëm dhe njerëzit nuk duhet t'i afrohen asnjë rrethan. E po, oficer, ai duket goxha i keq. Nuk do doja ta takoja në një natë të errët. Po nuk pres që të takosh zonjush. Por nëse ke ndonjë dyshim për ndonjërin që vjen në këtë zyrë, më kontakto menjëherë. E ke numrin tim? Është i shkruajtur këtu. Sidoqoftë, ne kemi qenin ton roje tani, kështu që ai i dënuar i arratisur duhet të mendohet mirë para se të vi këtu. Po, pash një qen jashtë. Është i ri? Nuk e vura re kur isha këtu më parë. Oh, është histori e gjatë. E dërgua me avion në Londër dje, por kur arritëm atje doli që nuk kishim dokumentat e duhur, kështu që e sollëm mbrapsht përsëri. Unë ngela me të sigurisht dhe nuk dija se çfarë të bëja, kështu që e lidha aty jashtë. Nuk është i njëjti qen që ka fshoj kolegun tënd apo jo? Në fakt po, mezi po pres ta shoh pamjen në fytyrën e Mazit kur të kthehet dhe ta shoh jashtë. Me qëra fjala, a nuk duhet ishte kthyer nga spitali tani? Po, mendoj që po. A i shkoj para disa orësh, ndoshta kanë shumë punë sonte. Mendoj që do kthehet tani. Sidoqoftë, oficer, nuk ka nevojë që të rini më gjatë. Kam pak punë për të bërë këtu, por do të jem më mirë vetëm. Po nëse jeni sigurt që do jeni mirë, zonjush. Oh, mos u shqetësoni për mua, oficer. Kam të egrin që kujdeset për mua. Të egrin? Qeni roje, është emri i tij. E kuptoj. Goxha e përshtatshme, jemi sigurt. Por mos rrezikoni. Sigurohu të mbyllësh të gjitha dyert e dritaret. Mos harro, është një kriminal i rrezikshëm i lirë në Freeport për momentin. Mos u shqetëso, oficer, do i mbyll. Natën e mirë atëherë, zonjush. Natën e mirë, oficer. Pra çfarë i thot oficeri Petersen Pejvi të bëj nëse ajo ka ndonjë dyshim për ndonjërin? Ai thot: If you have any suspicions about anyone who comes into this office, contact me immediately. Nëse keni ndonjë dyshim për ndonjërin që vjen në këtë zyrë, më kontaktoni menjëherë. Dhe çfarë i tregon Pejvi atij rreth qenit jashtë zyrës? Ajo thot: We flew him to London yesterday, but when we got there, it turned out we didn't have the right documents. Ne e dërguam me avion në Londër dje, por kur arritëm atje, doli se nuk i kishim dokumentat në rregull. So we had to bring him all the way back again. Kështu që e kthyem mbrapsht përsëri. I was left with him, of course, and I didn't know what to do, so I tied him up outside. Unë ngela me të sigurisht, nuk dija se çfarë të bëja, kështu që e lidha aty jashtë. Kështu që i egri, qeni që kafshoi Mazin, është kthyer nga Londra dhe pyetja ime e fundit, çfarë do të bëj Pejvi sonte? Ajo thot: I've got a bit of work to do here, but I'll be fine by myself. Kam pak punë për të bërë këtu, por do jem mirë vetëm. Oficeri i thot që të sigurohet që të mbyll të gjitha dyert dhe dritaret, sepse një kriminal i rrezikshëm është i lirë, por Pejvi i thot atij që nuk është e shqetësuar, sidomos pasi ajo ka qenin i egri që ta ruaj atë. Le t'ju kujtojmë disa nga momentet kyçe në gjysmën e parë të historisë tonë të Oblaer, kutia.
Në programin e parë ne dëgjuam Vinin të flas rreth idesë së tij të re për Oblaer, biznesi I transportit ajror të mallrave. This, ladies and gentlemen, is Oblaer's new business venture. Really? Oh, yes. Do you know what our biggest problem has always been? I'll tell you. Too many empty seats. Most of the time the plane's half empty. And wasted space means wasted money. But think about it for a moment. It's not just people who travel, is it? These days, everything is on the move. It's a global village. So, I've set up a little air freight business. Air freight? Yes, to move high-value articles between Freeport and London. Not just any old things, you understand. Luxury goods, works of art, that type of thing. There's plenty of money to be made here, believe me. Do you know something, Vinny? That is actually quite a good idea, isn't it, Kenji? Ky, zonja dhe zotrinj, është projekti I ri I biznesit të Oblaer. Me të vërtet? Oh, po, e dini se cili ka qenë problemi ynë më I madh gjithmonë? Ju a them unë, shumë vende bosh. Shumicën e kohës avioni është gjysmë bosh dhe hapësirë e papërdorur do thot para të çuara dëm. Por mendojeni për një moment, nuk u thojnë vetëm njerëzit, apo jo? Në ditët e sotme çdo gjë është në lëvizje. Është një fshat global, kështu që kam ngritur një biznes të vogël për transport ajror mallrash. Transport ajror mallrash, Po, për të transportuar artikuj me vlerë të madhe nëpërmjet Freeport dhe Londrës. Jo thjesht gjëra të vjetra, materiale luksi, vepra arti, këto lloj gjërash. Mund të bëjmë shumë para, më besoni. E di Vini, kjo është një ide shumë e mirë. Apo jo, Kenji? Në programin tjetër, ne mësuam që puna e parë e transportit ajror të Oblaer ishte të dërgonin një kuti në Londër që mbante një qenëroje të quajtur Jegri. Dhe kur policia ju kërkoi që të shtynin fluturimin, Vini I tha Mazit ta nxirte nga kutia dhe ta nxirte për një shëtitje. Now, just get that crate open, will you? All right. Hello, boy. Look at him. He's massive. Hello, vicious. Pavi, can you get him some food and a bowl of water? Yeah, I'm sure we can find something. And, Muzz, yeah? While she's doing that, perhaps you could take him out for a nice little walk. Oh, no. You've got to be kidding. Tani thjesht hape kutin të lutem. Oh, në rregull. Përshëndetje djalosh. Shikoje, ai është shumë I madh. Përshëndetje Jegër. Pevi, a mund të sjellësh pak ushqim dhe një tas me ujë? Jam e sigurt që do gjejmë diçka. Dhe Maz, Po? ndërkohë që ajo po I sjell ato, ndoshta ti mund ta nxjerrësh për një shëtitje të vogël. Oh, jo. Po bën shaka shpresoj. Por fatkeqësisht kur erdhi koha për ta futur qenin përsëri në kuti, ai nuk donte të futej dhe kafshoi Mazin. Come on, Vicious. There's a good dog. Come on. He doesn't want to come, Vinny. Oh, all right. Oh, come on, everybody. Let's give him a hand. Come on. That was a good Ow! Get off me! Oh, that's it. Close it, close it. Give me a hammer, Pavi. There you go. Oh, thanks. Done it. Well, another satisfied customer. Yeah. Well, let's hope they're not all like that. Ow! Ow! Well, look at that. Look at that, everybody. He's bitten me. Let me see. Hajde Jegër. Ja një qeni mirë. Hajde. Ai nuk do të vi Vini. Oh, në rregull. Forca të gjithë ta ndihmojmë. Gati aty. Oh, mohish. Mbaroj, mbylle, më jep një çekiç shpevi. Mirë.
Një tjetër klient I kënaqur. Po, të shpresojmë që nuk janë të gjithë si ai. Shikoni këtu të gjithë. Ai më kafshoi. Dhe herën e fundit ne zbuluam më tepër se pse ishte vonuar fluturimi I Obla Air. Kishte ndodhur një arratisje nga burgu I qytetit të Freeportit. Now, as you may have heard, yesterday evening there was a breakout from Freeport City Jail. Really? Yes, a number of extremely dangerous criminals managed to escape through a tunnel they had dug underneath the Central Market. So that's why I heard a siren. It all makes sense now. Now, although the Freeport Police Department has successfully recaptured 3 of the men, one of them remains at large. And we have reason to believe he may try to leave the country by air. Specifically, by Obla Air. No. So that's why you delayed the flight last night. Tani siç mund ta keni dëgjuar, mbrëm në darkë ndodhi një arratisje nga burgu I qytetit të Freeportit. Me të vërtet? Po, një numër kriminalësh të rrezikshëm u arratisën përmes një tuneli që kishin kërmuar poshtë tregut qendror. Prandaj dëgjova një siren. Tani e kuptoj arsyen. Tani, megjithëse departamenti I policisë së Freeportit ka kapur 3 burra, njëri prej tyre është I lirë. Dhe kemi arsye të besojmë që do mundohet të largohet nga vendi me avion, ose më saktë me Obla Air. Jo, atëherë kjo është arsyeja që ju e vënuat fluturimin mbrëm. Dhe kjo është gjithçka nga ne për sot. Deri herën tjetër, miru të qofshim.